Mirëdita. Sot jam para jush për të denoncuar përsëri projektin e quajtur Smart City, qyteti i mençur, të themi. Së pari, si projekt, ky synon survejimin e plotë të lëvizjeve të çdo qytetari. Në qoftë se një vit më parë u vendosen në të gjitha kompanitë të telefonave, aparaturat e regjistrimit të plotë të internetit dhe telefonave të qytetarëve në pretekstin e ndërprerjes së TikTok-ut, tani me Smart City, Edi Rama kompleton kompleton survejimin më të paligjshëm dhe më total të qytetarëve shqiptarë të çdo lëvizjeje të tyre. Dhe ky përbën asgjësimin e plotë të privatësisë së tyre. Mbasi ky sistem regjistron jo vetëm individin, por dhe fytyrën me të gjithë emotivitetin e saj të individit. Lëvizjet e tij në çdo destinacion, vizitat e tij tek miqtë, tek të afërt, tek shokët, privatësinë e tij në lokale dhe kudo që shkon. Kjo është vendosja e qytetarëve shqiptarë në kontroll të plotë automjeteve të tyre, lëvizjeve të tyre. Dhe në këtë aspekt, aq sa të dhënat e një individi janë private, ato bëhen shtetërore. Aq sa të dhënat e një shoqërie janë shtetërore, ato eksportohen në duar të kujtdo. Tani çdo organizatë kriminale nuk ka më nevojë përveç se të fusë kthetrat në kamera dhe të marrë vesh se ku e ka gjahun e vet për ta marrë peng, për ta vra, për ta ekzekutue e tjerë e tjerë. Por ky projekt i cili është i tëri vendosje e Shqipërisë qytetarëve të saj në kontroll total, është njëkohësisht një projekt fund e krye korruptiv. Çmimet e ofruara për realizimin e këtij projekti janë nga 10 gjer në 30 fishin e çmimeve për këto aparatura në treg. Kështu, në qoftë se kamera e trupit të policit kushton në këtë projekt 15.700 euro. Ajo blihet kudo me 1000 1500 euro. Në rast se kamera e rrugës kushton 52.000 euro, kjo kamerë blihet lirshëm me 2.000 euro. Pra është 25 herë më e shtrenjtë se sa gjindet në treg. Kostot e projektit në tërësi rezultojnë krahasuar me zbatimin e tyre në vende të tjera në proporcion rezultojnë të paktën 10-12 herë më të larta. Kështu, në Bengalore, ka kushtu të Indisë, ky projekt ka kushtuar 67 milion dollarë për një popullsi 8 milion banorë, mbi katërfishin e popullsisë së Shqipërisë. Pra i bie rreth 15 herë më shtrenjtë projekti në Shqipëri, po të kemi parasysh se këtu as 2 milion banorë nuk janë dhe projekti kushton 157 milion euro. Edhe këtu, dora e zezë e kunatit famëzi me prestonome është e sigurt. Imagjinoni pra vjedhje. 15 fishi i kostos të një qyteti të famshëm në Indi. Dënojmë me forcën më të madhe një projekt të tillë si një vjedhje të përmasave të papërmbajtura, si një dhunim dhe cenim i madh i sigurisë kombëtare të shqiptarëve, i privatësisë së tyre, ata tani nuk mund të shkojnë më tek njëri-tjetri. Pa syrin e ciklopit mbrapa dhe ky është i Edi Ramës. Sigurisht që Partia Demokratike do ta ngrejë me forcën më të madhe këtë çështje edhe në institucionet ndërkombëtare, masi përbën një shkelje fondamentale të drejtave të njeriut. Faleminderit. Zoti Berisha, zoti Balla, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste në mbledhjen e sotme të konferencës së kryetarëve ka kërcënuar, nëse mund ta quajmë kështu opozitën që nëse nuk merr pjesë në dy reformat për zgjedhoren dhe territorialen, atëherë ndryshon formula dhe PS do të vijojë punën e vetme. Keni një përgjigje për zotin Balla? Një gjë e tillë, një ide e tillë është artikuluar edhe nga kryeministri Rama më herët. Faleminderit. Asnjë përgjigje përveç asaj që do japin shqiptarët me 24 janar taos famshëm të krimit dhe Edi Ramës. Ata kanë aneksuar parlamentin dhe qytetarët shqiptarë do të thonë fjalën e tyre. Kjo është përgjigja ime për te. Do të jetë Partia Demokratike sot në seancën e parë plenare në legjislaturën e re? Ne nuk kemi bojkotuar, nuk kemi ndërpre, nuk kemi bojkotuar parlamentin. Kjo është do jemi aty për të, për të qenë zëri i qytetarëve. Faleminderit.